Sali Berisha feston ditëlindjen sot. Ja çfarë shkruan për këtë ditë. Ish kryeministri Sali Berisha dhe lideri historik i së djathtës feston sot ditëlindjen, por ndërsa ka marrë mesazhe të shumta urimi, ai ka bërë dhe një postim për këtë ditë. Ai falenderon gjithë ata që kanë ndikuar në jetën e tij duke ia bërë një udhëtim mahnitës, siç e quan ai. Sot dita e të gjitha ditëve të mia, 74 vjetori lindjes, falenderim të përzemër dhe mirënjohje të pakufishme Zotit, familjarëve të mi dhe ju miq të dashur për udhëtimin mahnitës që më keni dhuruar, shkruan Berisha. Me një karrierë të spikatur si mjek politikan, por i kompletuar dhe me familjen, ish kryeministri duket i plotësuar.